lajmëruar sulmin ndaj Ukrainës kanë qenë shumë të qartë dhe kanë paralajmëruar 3 muaj përpara se ajo të ndodhte. Ka vlerësime nga Instituti Britanik i Sigurisë apo i Mbrojtjes që ka bërë një vlerësim për gjendjen e ushtrisë ruse dhe sipas vlerësimeve të tyre Rusia të paktën edhe për një vit nuk do të arrijë të bëjë një kundër sulm tjetër në Ukrainë dhe për një dekadë nuk do të jetë gati të sulmojë asnjë vend të NATO-s. Pra, ka vlerësime serioze dhe raporte të shërbimeve të vendeve të NATO-s, të cilat konfirmojnë që Rusia nuk është një rrezik iminent për vendet e NATO-s. Sigurisht mund ketë skenar të ndryshëm që vendet të ndryshëm si puna e Serbisë përdor kundër Kosovës, pra skenarin e Krimes duke infiltruar terrorist në një pjesë të territorit për ta bërë fakte kryer, mund ta provojnë edhe në Moldavi, edhe në vende të tjera, por vendet e NATO-s nuk kanë asnjë rrezik në këtë aspekt.